Shkolla e mesme Ultemin Duraku në Prizren sot kanë dekoruar me minjoje në kolonel Nezhmi Krasniqin, drejtorinë regionale të policisë Kosovës në Prizren, më pastaj Shpend Magjunin, drejtor të përgjithshëm të policisë Kosovës. Letra falendëruese për nën kolonel Krasniqin thuhet se me këtë shkresë dëshirojmë të shprehim vlerësimet tona të larta për punën dhe profesionalizimin e djemve dhe vajzave të shërbimit policor të Kosovës. Vlerësimi posaçëm shkon edhe për ju dhe ekipin tuaj lidhur me aksionin e koordinuar kohën e fundit me udhëheqjet e shkollave të Prizrenit në parandalimin e fenomeneve negative. Së bashku me drejtorin e shkollës zoti Rahim Bekteshi dhe nxënësit e kemi dorëzuar mirënjohjen drejtorit të policisë regionale në Prizren zotit Nezhmi Krasniqi. Mirënjohjen e kemi dhënë fillimisht si bashkëveprim institucioneve të Kosovës, respektivisht policisë Kosovës me këshillat e shkollave në parandalimin e fenomeneve negative, respektivisht drogave në shkolla. Si rezultat i këtij bashkëveprimi ka qenë një aksion shumë i suksesshëm i policisë. Ajo që është më rëndësi është të theksohet është që me një koordinim të tillë të menaxhimentit të shkollave dhe policisë Kosovës çdo herë mund të kemi rezultate të tilla. Në këtë takim ne kemi dhënë zyrtarisht mirënjohjen drejtorit, edhe kemi kërkuar nga drejtori që kësi aksione të përbashkëta të vazhdojnë. Ky aksion është edhe shembull i cili mund të replikohet edhe në komunat e tjera të Kosovës. Ne çka kërkojmë si këshill drejtues i shkollës është, po ashtu kemi edhe një mesazh për prokurorinë e shtetit, që rastet që ata i marrin, ti procedojnë deri në fund. Arsyeja është shumë e thjeshtë se kemi disa prej recidivistëve, të cilët përsëriten dhe duhet përveç policisë Kosovës të kemi një përgjigje të mirëfillt edhe nga prokuroria e shtetit dhe gjyqësori. Ky sistem i koordinimit dhe shkëmbimit të ndërsjellë është shembull se si duhet vazhdohet më tutje dhe të krijon forma të reja të komunikimit. Krasniqi në fjalë të urtë thotë se bashkimi bën fuqinë dhe puna ekipore krijon mrekullinë. Andaj shpresojmë se do të përcjellni lavdata tek çdo antar ekipit tuaj dhe i falenderojmë me emrin ton për punën dhe përkushtimin e tyre ndaj qytetarëve dhe shtetit të Kosovës, është shprehur kryetari i Këshillit të Prindëve të Prizrenit pranë kësaj shkolle Kreshnik Basha.